Përshëndetje të ndëruar të rishikues, është e prente, ndërsa ju ndiqni intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik. Tashmë të gjithë e dim se përfaqësimi i drejtë dhe adekuat duhet të respektohen nga të gjitha institucionet. Pra madje është edhe obligim ligjor ku të gjitha etnit do të kenë të drejtët barabarta për të punësuar dhe avancuar në këtë shoqëri multietnike. Të gjithë bartësit e institucioneve deklarativisht angazhohen për të zbatuar këtë parim, mirë po në teren situata është pak më ndryshe. Edhe këtë vit, avokati i popullit Nasser Zyberi në raportin e veçantë për përfaqësim të drejtë dhe adekuat përsëri konstatoi se në këtë drejtim janë bërë disa hapa të vogla para, por jo të mjaftueshme për zbatimin e tërësishëm të këtij parimi. Pra na tha edhe një herë se ende ka disa institucione që edhe përkundër rekomandimeve të tij nuk dëshirojnë të zbatojnë këtë parim. Për këtë, për parashtreset e qytetarëve dhe për rënjen drastike të besueshmërisë së qytetarëve në institucione shtetërore, flasim me avokatin e popullit Nasser Zyberi. Mirë se takomi dhe faleminderit që pranoi ftesën në TVM2. Mirë se ju gjeta. Zotri Zyberi, cilat institucione ende nuk e respektojnë parimin për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat dhe pse? Ka më tepër institucione, unë do t'ju them shkurtimisht në nivel republikan, të zëm ende përfaqësimi le për të dëshiruar në sekretariatin e përgjithshëm të qeverisë në disa ndërmarje publike, dhe sidomos më drastike është në ndërmarjen publike për ndërtim dhe ekonomizim me hapsirat banesore dhe ekonomike. Mos flasim për Akademinë e Shkencave, cila është jashtë çdo kriteriumi. E mbyllur njëjtë. E mbyllur tërësisht dhe vetëm me një të punësuar shqiptar nga 70 gjysej. Ka edhe institucione të tjera, të cilat besoj se gjatë emisionit do t'i elaborojmë. Patyshim. Për çfarë më së shumti ankohen qytetarët tek ombudsmani? Kryesisht dominojnë ankesat dhe parashtresat për lamin fushën e jurisprudencës, gjyqësorin, përmbaruesit, po nuk bëjnë përjashtim edhe prokurorin. Për sa përqindje mund të themi se është rritur numri parashtresave të qytetarëve tek ju këtë vit? Fatkesisht ka një rritje të konsiderueshme në raport me vitin 2020 dhe 2021, kuptohet që këtu kanë ndikim edhe efekti pandemisë, por rritja është drastike për 20%. Nëse në vitin e kaluar është mbyll viti me pranim të 2680 parashtresave, deri me 20 dhjetor këtë vit ka 3111. Më konkretisht, çfarë lloj padrejtësish u bën qytetarëve nga gjykatat dhe përmbaruesit? Se vazhdimisht e konstatoni për çdo vit në çdo raport. Ashtu. Çfarë u bën? Kur janë pyetje gjykatat, gjykimi në fatin e parapar ligjor është problemi apo thembra e akilit. Kuptohet se kjo është edhe problemi mungesës së kuadrit, edhe profesional, por edhe i gjykatësve, ngjashëm edhe me prokurorin, por edhe avashlloku dhe mosazhuriteti në veprim dhe ndërmarjen e gjitha aktiviteteve të duhura për të ardhur te realizimi i procedurës dhe aktgjykimi. Sa u përket përmbaruesve, aty ka më tepër çështje të cilat janë një brengë qytetarëve. Ende sillen si bosa? Një nga problemet kryesore është mos informimi me kohë i qytetarëve, pra korespondenca që le për të dëshiruar, bllokimi i llogarive bankare, marrja e mjeteve nga burimet të cilat janë të përjashtuara prej përmbarimit, siç janë ndihmat e ndryshme sociale, pensionet e ulta e kështu me radhë. Ju para pak ditësh konstatuat rënje drastike të besueshmërisë së qytetarëve në institucione shtetërore. Ne pak më vonë do të flasim më hollësisht rreth kësaj, por si përfillim të kësaj bisede, a shikni ju sinjale pozitive institucionale për të përmirësuar këtë gjendje, për të përforcuar besueshmërinë e qytetarëve tek në institucionet shtetërore apo jo? Fatkesish jo, e vetëm një gjë pozitive është ajo që po krijohet ambient dhe bindje e të gjithë pjesëmarrësve në krijimin e politikave se situata është dramatikisht e përkeqësuar. Dhe ndoshta nga ky vetëdijsim dhe krijimi i këtij ambienti do të dalin edhe veprime konkrete. Shpresojmë, ju ftojmë të ulemi për të besuar më hollësisht rreth kësaj.
Zotri Zeberi, përveç këtyre institucioneve që i përmendëm pak ma parë, më tregoni se cilat institucione tjere edhe për kundër rekomandimeve nuk dëshirojnë të përmison, pra nuk dëshirojnë të zbatojnë parimin e përfaqësimit të drejtë dhe adekuat. Cilat janë të ato, me emër dhe biemër? Për hirtëve të informimit drejtë të qytetarëve, më lejoni që të them se përfaqësimi i drejtë dhe adekuat i qytetarëve është një nga vlerat themelore të rregullimit kushtetues të vendit, që do të thotë kushtetutdhënësi e ka ngritë në piedestal këtë parim, sepse nga përfaqësimi i drejtë i qytetarëve sigurohet një drejtë elementare, por një herë garantohet edhe një besueshmëri e qytetarëve ndaj sistemit. Sepse në të kaluarën kemi qenë dëshmitar kur institucionet e administratës shtetërore, gjithësore dhe në përgjithësi sektori publik mund të them se ka qenë monoetnik dhe vetëm ky fakt ka krijuar mosbesueshmëri të lartë të qytetarët që ju përkasin. Sa institucione të tilla na kanë mbetur ende edhe pas 20 vjetëve? Po në qoftë se dalim në atë teren, ja, unë kam nxjerr këtu një dhënë, institucione me karakter republikan, pra. Po, nuk po flasim, atë që përmendëm pak. Ashtu, nuk po flasim për institucionet regionale, qartë, pushtetit vendor, e kështu me radhë. Vetëm institucione me karakter republikan ka 10 që janë në Shkup e që kanë fatkesisht 0% përfaqësim të shqiptarëve. Agjencioni për energjetik, 10 të punësuar, asnjë shqiptar. Agjencioni për film, 11 të punësuar, asnjë shqiptar. Agjencioni për programe europiane dhe për mobilitet, 29 të punësuar, asnjë shqiptar. Biroja për përfaqësimin e RMV-s në gjykatën për drejtat e njeriut në Strasburg, 7 punësuar, asnjë shqiptar. Drejtoria për mbrojtje nga radiacioni, 7 punësuar, asnjë shqiptar. Drejtoria për zhvillimin e arsimit në gjuhën e komuniteteve, 7 punësuar, asnjë shqiptar. Drejtoria për shëndetësi elektronike, 4 punësuar, asnjë shqiptar. Këshilli për zhvillimin dhe mbikëqyrjen e revizionit, 5 punësuar, asnjë shqiptar. Qendra për zhvillimin regional malor Shkupit, 8 punësuar, asnjë shqiptar. Enti publik për veprimtari sociale, 23 punësuar, asnjë shqiptar. Çfarë problemi kanë këto institucione që nuk do, që këto institucione i mbajnë si pronë tyre ekskluzive? Do të thotë tërësisht të mbyllura dhe jo kooperative me avokatët. Nga e kanë marrë të drejtën ata të këto institucione të mbajnë si pronë tyre? Pa llogari dhënje para institucioneve më të larta, para themeluesve të tyre në rend parë, të cilët janë të detyruar që ta kontrollojnë edhe këtë aspekt. A e keni informuar qeverinë në raportin? Sigurisht, raporti për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat është publik spari në veçfaqen e avokatit popullit dhe ju dërgohet institucioneve ku vendit në rend parë, sepse themelues institucionit avokatit popullit është kuvendi, por edhe qeveria dhe institucionet ndërkombëtare. Pra, ky raport shkon në shumë adresa. Pra, kjo është gjendje, por unë edhe në paralajmëri me thamë se ka edhe institucionet tjera të cilat lënë shumë për të dëshiruar sa i përket përfaqësimit në kuptim numerik. Dhe breng e veçantë është përfaqësimi kualitativ, pra përfaqësimi në vendet udhëheqëse të shumë institucioneve. Sepse padrejtësia njerë shiqohet në përfaqësimin numerik të institucioneve. Dhe kur hynë në analizë pastaj, e shef padrejtësin tjetër që në institucionet saktuara, edhe pse mund të ketë përfaqësim relativisht të kënaqshëm, nuk ka përfaqësim kualitativ, do të thotë në poste, në vende udhëheqëse të cilat emërohen nga barësit e funksioneve të caktuara që i drejtojnë ato institucione. Shumë shkurt, a keni pasur ndonjëherë takim me bardhësit e këtyre 10 institucioneve? A ju keni treguar gjendjen? A e din këtë gjë? Sigurisht e din, po a keni pas takim? Por nuk është e mundur që mos ta din, ja ta marrim Akademinë e Shkencave, unë ju përmenda. Ka Akademia e Shkencave ka 70 punësuar, prej tyre vetëm një shqiptar. Si mund mos ta din ata? Ose merë një
për nga karakteri, për nga simbolika, institucioni cili duhet të reflekton respektim të kushtetutës, gjykata kushtetuese. E këtu dishet të ndalen, cilat janë ato gjykata që ndoshta nuk e respektojnë? Po, ja po a them, do të thot, institucioni me kushtetut i përcaktuar për ta respektuar kushtetueshmërin dhe liqëmërin nuk e respekton vetë. Si është gjendja? 40 punësuar, flasim çdo herë për administratën, po. Jo për personat që emrohen nga kuvendi ose qeveria. Për gjykatën e? Kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka 40 të punësuar, prej të cilve 33 Maqedonas ose 82.5%, ndërsa Shqiptar 3 ose 7.5%. Ju keni qenë bartës i shumë funksioneve, ju e dini... Unë mund t'ju numëroj pra themelimin e këtij veri. Më tregoni, pse, cili është mendimi juaj, personal qofta, pse janë mbyllur, pse vazhdojnë të jenë të mbyllur, pse e majnë këto institucione si pronë tyre ekskluzive, nuk mund ta kuptoj. Në qoftë se nuk ka obligim ligjor për respektim, në qoftë se lehet në vullnetin dhe vetdijen e bartësit të institucionit, atëherë s'kemi bë asgjë. Dhe kjo është situatë e trashëguar para marrëveshjesorit, ku këto institucione kanë qenë gati 90% etnikisht të pastra. Me marrëveshjen e orit, ndryshimet kushtetuese dhe ligjet që kanë përcjell këte, fillon ndryshimi. Por, në disa prej këtyre institucioneve, ende ka reagim, ka refuzim të zbatimit të këtij parimi themelor të rendit kushtetues. Dhe ja, për ilustrim, mund t'ju përmendi faktet që dalin nga raporti. Prej vitit 2007, kur bëhet kompetenca avokatit popullit për cilja e zbatimit të këti parimi, deri në vitin 2021, për kur është raporti i fundit, ndryshimet janë drastike, janë të mëdhaja, por jo në të gjitha institucione. Po, e thamë se ka ashtu, përparim, ashtu ka përparim, zvogël para, por jo të mjaftushëm për zbatimin. Mjaftushëm, dhe jo në të gjitha institucionet një loj, sepse të jemi objektiv. Ka institucionet në të cilat është e te i kaluar dhe mbi te i kaluar për faqësimi. Ja, vetëm di shembuj të ajap, Ministrinë e Ekonomisë. Pra, në institucionet cilat kanë njeriu në parë të komunitetit shqiptar, përfaqësimi është... Po nuk duhet ashtu tjetë. Nuk duhet tjetë, po. Është i plotësuar dhe i te i kaluar. Ose institucionin e avokatit popullit. Ka edhe institucionet tjera. Dhe ka institucionet të cilat permanent udhëhiqen nga komuniteti shumicë Maqedonas, në të cilat përfaqësimi dështon totalisht. Dhe më lejo, pra, prej momentit kur përfaqësimi i drejtë dhe adekuat futet në kushtetut, pastaj implementohet në ligje për organet e administratës, ligjin për në punësat të administratës, ligjin për të punësuarit sektorin publik, fillon në mënyrë rapide të ndryshue situata, sepse vetë obligim ligjor që gjatë planifikimit të punësimeve, planet vjetore, çdo institucion është i obliguar që të bëj plan vjetor për punësim, janë të detyruar që ta respektojnë balanserin, qelsin për përfaqësim. Edhe ai balanseri të kohëve të fundit se keq përdoret, do bisedojmë pak më vonë për balanserin. Po, po, mos harroni se ka institucione edhe për atë çështje. Ka institucione të cilat ndoshta të një sektor punëson, ose nëse është parashikuar në një institucion të punëson 20 veta, vetëm 3, 4, 5 janë për shqiptarët. Edhe kjo është problem për të theksuar, se ka kështu edhe nuk mund në lufta është shumë e pamundur për të treguar të kundërtën. Ka institucionet të tjilë? Kur bën planifikimet për punësime, planifikimet vjetore, institucionit duhet të kontrolloj shkallën e përfaqësimit të gjitha komuniteteve dhe pastaj në planin vjetor të planifikon punësim të atyre komuniteteve që janë me përqindje më të vogël dhe në këtë mënyrë të përmirësoj strukturën e të punësuar. Me që flasim për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat, si do t'ja bëjmë përfaqësimin e shqiptarve në njësitin Tigrat? Keni dëgjuar atje se... Kam dëgjuar prej opinionit, shpesher do në thotë meret si shembul, po unë ju thashë se nuk është i vetëm, fatkesisht. Në për institucione marim përfaqësimin në kuadrë të vetë ministrisë, pra nuk hymë në
sektore të ndryshme në, në, në veprimtari specifike në kuadër të institucionit. Në nivel të ministrisë mbrendshme, përfaqësimi është relativisht i voliqëm. 19.1% ka Ministria e Punëve të Mbrendshme. Por në sektore të caktuara, lënë shumë për të dëshiruar, një nga ato e përmendet edhe ju. Por nuk janë këtu vetëm ato sektore. E kemi ngjashëm të zëm agjencionin për siguri kombëtare. Po duhet ta sqaroj për Tigrat, për njësitën Tigrat, se për 4 dekada të plota, pra deri në vitin e kaluar, në bazë të informacioneve të cilat unë kam, nuk e di a ka ndryshuar ndonjë gjë, nuk besoj, nuk ka asnjë shqiptar, nuk është pjesëtar i njësit special Tigrat, të mos flasim për vendin ushqyer se nuk ekziston. Madje edhe librin që botohet për përvjetorin e kësaj njësie është vetëm gjë macedone. Nuk mundet kështu zotri, Ziberi. A e keni bekqyrur do njerë këtë njësi në këtë drejtim dhe cili është rekomandimi juaj si avokati popullit për këtë dukurin negative të mbydhjes e dyerëve të njësitën Tigra për shqiptarët? Do të thotë rekomandimet ju drejtojnë gjitha institucioneve ku hetohon mangësi respektivisht mos respektimi këti parimi. Unë edhe në paraqitjen dhe publikimin e raportit vjetor, i mora shembujt pozitiv dhe negativ. Në raportin vjetor për vitin 2020, që e publikum gjatë vitin 2021, vumë në spikam disa institucionet të cilet hetohet pra mungesa e përmirësimit respektivisht korrigjimit të gabimeve. Dhe në analizën dhe krahasimin e të dënave, nga vitit 2020, në vitin 2021, në raportin që si vjet e publikum për vitin 2021, ka shumë institucionet të cilat kanë bërë hap pozitiv. Dhe, desha që publikisht ta them këte, se ka institucionet të caktuara të cilat kanë bërë hap pozitiv. Por ka institucionet të cilat nuk kanë lëviz fare. Më dimoni të kuptojë, zotri Ziberi, se ku qëndron e vërteta që cili do ministri i brendshëm, i cili është emruar deri tani, nga cila do parti të jetë Maqedonëse, njësitin Tigrat me do e mos e mbajnë si të mbyllur, si prone tyre ekskluzive. A mund të ndimoni të kuptojë? Se në fund fundit, puna e kësaj njësie janë uniformat. As nuk shifet se a je shqiptar, a Maqedonës, po pse e mbajnë të mbyllur, zotri Ziberi? E mbajnë, nuk ka shumë filozofi kjo çështje. Do të thotë, ende ekziston mosbesimi të pjesëtarëve të Ministrisë Brendshme të etnitetit shqiptar. Po pse nuk ndërmarrin masat qeveria ekzekutive dhe të shtetit? Pra, pyetja është pse? Pikrisht për këtë. A duhet të tolerohet kjo sjellje? Detyrimisht që jo. Dhe përfaqësuesit politik në institucione, duke filluar nga qeveria, nga ministria përkatëse, duhet të ndërmarrin veprimet adekuate që në mënyrë urgjente situata e këtill të kalohet. Po ne jemi dëshmitarë se që kjo qeveri kohët e fundit deklarativisht jemi shumë në regull, edhe me korupcionin e luftojnë a korupcionin, gjitha në regull, po në teren veprimet... Po kjo nuk është çështje deklarate, kjo çështje shifrash. Do në të shifrat flasin vetë, demantojnë. Mund të duket fraziologji shumë korekte se ne jemi për marrëdhëniet mira, se ne jemi për barazi. Se shoqëri multietnike. Ashtu po, por kur ti shpalosish shifrat ata demantojnë dhe mbetet vetëm në nivel të frazave. Tash po e përfoli përfaqësuesin e Komisionit Evropian që tha, mjaft më me frazat bukura, duhet të kalojmë në vepra. Pra, gjendjet e konstatuara të këtilla, të institucioneve me zero përfaqësim, nuk mund të tolerohen. Aq më shumë në një sektor kaq të ndihshëm siç është njësia speciale e Tigrave, ose institucione tjera. Detyrimisht aty duhet të ndryshohet struktura. Dhe ajo mund të bëhet në qofse në qeveri raportohet gjendja se si është dhe vetë qeveria të merë konkluzion me të cilin do të urdhëroj barësin e institucionit të organit administratës, në këtë rast ministrin e mbrendshëm, dhe në kuadrët ministrisë mbrendshme të bëhen organizime për të kalimin e situatës. Të kalojmë tani për të punësimet, se i përket punësimeve në për institucion, cili është konkluzioni avokatit të popullit rreth punësimeve të etnive
me nga sa përqindjet e punësimeve, radhitemi, radhitën institucionalisht dy etnitet më të mëdha, dhe si qëndrojnë etnit tjera më të vogle se përket punësimeve. Dhe mundën i paralelisht të rheqtit një paralel të punësimeve të shqiptarve dhe Macedonësve në përqindje, dikur dhe tani. Në qëfëse, do në thotë, kronologikisht i shqyqim danunat, nga viti 2007, si që përmenda, deri në vitin 2021, përkura është raporti i fundi, do të shqyët se lëvizje pozitive të ndjeshme ka. Komuniteti Macedonas nga 89% ka rënë në 72%. Komuniteti Shqiptar nga 10.9% ka shku në 20.5%. Te komunitetet më të vogla, këto lëvizje nuk shihen shumë, për arsye se përqindja e tyre është e vogël. Por fatkesisht, edhe te ata, sidomos te komuniteti Turk, te komuniteti Rom, shifrat nuk vlasin për lëvizje pozitive. Te komuniteti turk... Nuk përfilën. Te komuniteti turk, ma dje, është në rënje. Te komuniteti rom ka 0.05% lëvizje pozitive. Nërsa te komuniteti sërb dhe vle, situata është e kundërt. Ata kanë qenë të përfaqësuar mbi përqindjen e popullsisë në vend, dhe tani ka tendencë të rënjes. Dhe komuniteti bosnjak, i cili ka qenë po ashtu, i anashkaluar të një ka një rritje. Pra, vendosja e këti instrumenti ndikon pozitivisht dhe ka tendencët të përmirësimit të vazhdueshëm. Por, duhet bëhet shumë më tepër përpjekje në këto institucione që i cekëm e të cilat i kanë betun të paprekshme një, dhe pastaj të bëhet një analizë dhe të ndërmerën konkluzione për përmirësimin e përfaqësimit në vende udhëheqëse. Sepse këto përqindje që i thashun derim tani, këto flasin për numrin e përgjithshëm. Padrejtësia nuk bëhet vetëm në përfaqësimin në numër të përgjithshme. Padrejtësia bëhet edhe në avancimin e të punësuarve në vende udhëheqëse. Dhe situata është më brengose në këtë drejtim. Po ti merë një përqindjet, dhe të shifni se përveç në institucionet që udhëhiqen nga epror shqiptar, institucionet tjera të gjithë përqindja në vendet udhëhiqse është nën përqindjen e përfaqësimit të përgjithshëm. Se nuk u besojnë se shqiptarët mund të udhëhiqen një vend? Që do të thotë se eprorët e institucioneve të caktuara nuk avansojnë kuadër të komunitetit shqiptar, po edhe të komuniteteve tjera pakit. Në përqindje krasuar me raportin vitin 2021 dhe një vit ma 2020, nuk e di, në përqindje, kemi ullje apo rritje të punësimeve në përgjithsi? Ullje ka, flasim për numërin e përgjithshëm. Po, numërin e përgjithshëm. Edhe në raportin e vitit 2020, u konstatu se janë shuar 23 institucione, disa të karakterit republikan, për më shumë të atit pushtetit vendor, ndërsa për vitin 2021, numri i organeve dhe institucioneve është zvogluar për 17. Dhe në shifrat të përgjithshëm, numri i të punësuarve në administrat është zvogluar për 1500 të punësuar. Pra, në tre vitet e fundit në vend, për fatë mirë, numri i të punësuarve në sektorin publik nuk ka shënu rritje, sepse Macedonia ka pas vitet të tëra, me dekada, do të kisha thënë, problem serios me strëngarkimin e bugjetit si rezultat i punësimeve. Po, nga nga tjetër kemi tani një dukori tjetër negative këto 2-3 vitet e fundit, ku shumë administrator po largon nga vendet e tyre dhe migrën jashtë. Edhe kjo është një gjendje faktike. Sigurisht që ndikim në këtë drejtim ka edhe kjo, por edhe mos hapja e vendeve të panevojshme të punës dhe mos formimi institucioneve paralele shpesherë të panevojshme vetëm për plotësimin e nevojave të politikës ditore. Tani me që e përmendëm pak ma herët dhe tri, Ziberi, keqë përdorimin e balanserit gjatë punësimeve, më tregoni se sa lënd aktualisht keni për këtë pjesë, për këtë qështje, për keqë përdorimit e balanserit gjatë punësimeve, ku Macedonasit deklaronë si shqiptare këshumë e rathë?
Çfarë masa po ndërmerrni? Keq përdorimi i balancerit bën pjesë në fushën e diskriminimit, diskriminimit në segmentin e punësimit dhe mbi baza etnike. Në këtë lëmi kemi 22 ankesa dhe parashtresa që kanë të bëjnë me keq përdorimin e punësimit duke shfrytzu deklarimin e rrejshëm në rastet të punësimit. Sepse organet administratës shtetërore dhe institucionet tjera publike kanë për detyrë që kur të shpallin konkurs të përcaktojnë edhe përkatësinë etnike të vendit të parapar për plotësim si kusht për arritjen e përfaqësimit të drejtë. Në disa raste është evidentuar që ata që konkurrojnë bën deklarim të rreshëm të përkatësisë etnike. Është duke përpiluar si, një sistem IT të mirë që njëherë po deklarosh nuk mundesh ta nuk mund të ndryshosh. Po, ajo ka qenë edhe rekomandim edhe i vitit kaluar edhe i këtij viti, që balanseri është shumë i nevojshëm. Heqja e qelësit në sektorin publik do ta lente vetëm deklarim përcaktimin për përfaqësim drejt dhe adekuat. Nuk kemi garanca se do të respektojnë. Absolutisht. Prandaj është i domosdoshëm ekzistimi i këtij instrumenti, por duhen të gjenden mekanizma për mos keqpërdorimin e të njëjtit. Pra keqpërdorimi i këtij instrumenti nuk na jep të drejtë për të hjek këtë. A janë shtuar zërat, i keni ndëgjuar? Po, po. Te parti politike opozitare Maqedonase dhe në përgjithësi të shoqëria Maqedonase, që thonë se kesh përdoret balanseri dhe prandaj ai duhet të eliminohet. Jo, ai duhet të perfekcionohet dhe të eliminohet mundësitë e deklarimit të rrejshëm. Një nga rekomandimet ju që i rekomandoj. Një nga rekomandimet, siç e thash, edhe vitin e kaluar, edhe këtë vit, deri te Ministria e Shoqërisë Informatike dhe Administratës, që të gjenden, detektohen problemet dhe të pengohet, të parandalohet deklarimi i rrejshëm. Por në asnjë mënyrë të hiqet. Me që thamë se, sa ishte numri i përgjithshëm i parashtresave të qytetarëve? 3.000, thamë? 3.111 me 20, për, do në thotë, rekapituluar me 20 dhjetorë. Më tregoni se çfarë lloj padrejtësish kemi sa i përket marrëdhënieve të punës. Marrëdhëniet e punës janë, do të thotë, për nga numri, grupa e tretë e parashtresave më të mëdhaja. Pra, vendin e parë zën jurisprudenca. Me rreth 400 e thatë në presë konferencë. Mbi 500. Mbi 500. Po, se para 3-4 ditë ishin 400. Po, mbi 500. Numrin e ditë janë parashtresat që buren nga drejtat e konsumatorve dhe këtu kryesisht dominojnë ankesat për furnizimin me energji elektrike dhe uaj. Këtu bëjnë pjesë fakturat e larta, kamatat, kyqjet, shkyqjet e kështu me radhë. Dhe në vendin e tretë bëjnë pjesë ankesat dhe parashtresat që kanë të bëjnë me marrëdhëniet e punës. Dhe këtu kryesisht kanë të bëjnë me realizimin e konkurseve, me pagesën e rrogave, kompenzimeve të tjera që burojnë nga marrëdhëniet e punës, por më ditjeve ndoshta për ditën e diellë, ashtu kompenzim regresin për pushimin në kompenzim kjo. Kemi, po. Dhe këtu bën pjesë edhe ushtrimi i mobbingut apo presionit nga ana e bartësve të titularve ndaj të punësuarve. Mobbingu është më i përhapur tani në këtë raport apo në këtë në për këtë vit apo ka ulje apo rritje të mobbingut? Rritje, fatkeqësisht. Në raport me vitin e kaluar. Dhe si, në çfarë forme denoncion tek ju? Përmes parashtresave dhe kanë dy mënyra. Kur kanë guximin që ta bëjnë në përmbajtje më intereson se çfarë ju bëjnë të punësuarve. Për shembull, një shef, një sektor, një udhëheqës, çka ka një vistër presionesh, po, gamë gjor. Një nga ato është mosdhënia e detyrave në ushtrimin e veprimtarisë. Do thotë izolon. Një tjetër është degradimi në ngritje e procedurave disiplinore, etj, etj, etj. Dhe a kanë probleme? Kemi pas raste, një institucion që nuk duhet të përmendi, mbrenda 3 muaj 7 procedura disiplinore nga për një të punësuar. Dhe cili është fati i tij ose i asaj?
Ata, përfundoj e për... Kanë dy instrumente. Një t'i drejtonë gjykatës, e dyta t'i drejtonë avokatit popullit. Zakonisht i drejtonë spari avokatit popullit, sepse konstatimi eventual për shkelje të drejtave të punëtorit shfrytëzohet si argument në procedura gjyqësore. Dhe përfundoj në gjykatë? Sigurisht. Nuk ka mundur diçka me ndimun, me... Jo, ka shumë raste që fitohen proceset gjyqësore. Jo, nga ana e ju, si avokati popullit. Thash mos ne... keni pasur takime me personin. Apo i thirin, institucioni e avokatit popullit, e thirin e prorin, ti balafaqeve argumentat për të pru vendim më drejt. Pa dashje, pa dashur faktikisht, t'ju përzi në çështjen e politikave të brendshme, e respektoj postin, ju e pat, kemi pasur një anketë të një kohëve të fundit, ku u konstatua se ka rënë një drastike njësoj si ju në besueshmërinë e qytetarëve tek institucionet shtetërore, në veçantë ndaj gjyqësorit dhe organeve. A është reale kjo anketë? Pra, e konsiderojnë rezultatet e kësaj ankete, më falni, me gjendjen momentale sa i përket ankesave drejtuar tek ombudsmani? Po vetë fakti që pra vitet të tëra, numrin më të matë para shtresave që në drejtohën në neve, por jo vetëm neve, të kuptohemi, kur është pyetje gjyqësori, numër të matë ankesave ka edhe Këshilli Republikan Gjyqësor, kur është pyetje prokuroria, Këshilli Prokurorial. Pra numri kaq i madh i ankesave flet për gjendjen e përgjithshme në këtë sferë. Dhe tash krejt këto të dhënëna e argumentojnë një farë mënyrë percepcionin e konstatuar në anketën që përmendët ju. Dhe fatkesisht, mrenda 6 muje, ka rënje drastike të besueshmërisë së qytetarëve në gjyqësor. Ishte 8%, anketa e fundit flet për 4%. Do të thotë përgjysmim. Dhe nëse shtojmë këtu, zotëri Ziberi, edhe vendimin e fundit, sa i përket Sashë Mjallkovin, do dalim në përfundim se baba gjyshri për këtë fund vit, Sashë Mjallkovit e lirojnë nga dënimi dhe qarë mund të presim. Se këtë javë, zëtëri Ziberi, kemi dëgjuar, pa mos të them, gjithë ekzekutivi se janë të habitur, janë të çuditur nga ky vendim, të gjitha nuk kanë besim. Po qëfar dë thot një qytetar i rëndomt, kur i dëgjon përfaqësuesit e ekzekutivit, se nuk i besojnë gjyqësorit i janë të shëkuar. Çfarë duhet të bëjmë? Ta mbledhim valigjen dhe të ikim? Sigurisht që jo. Do të thotë ajo nuk është zgjidhje, ajo do të thotë vetëm rënë një pre e situatës këtill. Ata nuk duhet të habiten këtë kamp. Ata duhet të veprojnë. Ashtu pra, nuk duhet të bim në defetizëm dhe të jam. Pra si komentoni këtë punën e? Lejo po që ta komentoj këtë situatën. Dhe në thotë, veprimi i këtil, në rastin konkret të gjykatës apelit me anullimin e vendimit në fjalë, vetëm sa e forcon bindjen e qytetarve se gjykatat si pararoj e sundimit të ligjes dhe ndarjes së drejtësisë nuk janë në nivelin e duhur. Bandje, përcjellja e situatës edhe me zbatimin e vendimit më të tjeshëm për përsëritjen e gjykimit i njëjti person për cilin e përmendet, nuk u përsëll nga gjykata, nga burgu i Strugës, dhe kërkohen, do të thotë, alibi se informimi nga gjykata ka qenë i sakt, nuk ka qenë i sakt, dhe dje e përcollëm përgjigjen e drejtorit të burgut të Strugës, ku konfirmohet se data me qëllim është lënë 12, a kërkohet të prezenca me 20 dhjetor në gjykatë. Këto nuk mund të jenë lëshimet teknike. Këto janë lëshimet të qëllimshme. Për këta arsye, mendoni se dyshoni se Këshilli Gjyqësor dhe ai prokuror nuk ka kapacitet vullnet, resurse, gatishmëri për të ndryshuar gjendjen? E kjo flet se institucionet nuk e kryjnë obligimin e tyre ligjor. Ama edhe nuk i besoni, thatë pak më. Besimi është çështje tjetër, por institucionet duhet
ata plotson obligimin e vet ligjor. Në qoftë se konstatohet situata e këtill, me një herë duhet ngritet procedurë pranë këshillit të gjyqësor. Dhe të lokalizohet problemi dhe të ndërmirën masat. Po para pa përgjegjësi, nuk mund të presim përmirësim. Përgjegjësia është kushti elementar për të pas respektim të ligjit. Në rregull, po ju para disa ditëve thatë se nuk jam i sigurt se këshilli gjyqësor dhe ai prokuror mund të ndryshojë këtë gjendje aktuale në gjyqësor dhe se nuk ka vullnet, kapacitet, mundësi dhe resurse që është më rëndësi për të ndryshuar këtë gjendje. Pse mendoni kështu? Sepse përvoja ka treguar. Ju kujtohet që raporti i përfaqësuesit të Unionit Evropian për gjendje në vend Reinhard Pribe, ishte se Maqedonia për atë qëtë shtetë të kapur. Ju kujtohet se si rezultat të ndryshimeve që u bërë, u hartu një strategji për reform në gjysor. Prej vitit 2018 deri në vitin 2022. Tash ajo strategji për reform... Tash jemi shtetë të kapur, gjysor të kapur. Lejo, pikrisht të spjegoj. Kalun 4 vite, rezultatet nuk flasim për përmirësim, për degradim. Për përkeqësim total. Degradim. Dhe është formu komision i cili duhet të analizoje rezultatet e kësaj strategjie dhe njëherit të përgatitje strategji të re 2023-2027. Ne bëjmë strategji, bëjmë do në tëtë aktivitete, rezultatet nuk përmirëson, për degradon. Qëka fletë kjo? Se nuk kemi kapacitet atë që e thash edhe në preskonferencë. Nuk kemi kapacitet të mjaftushëm për të zbatu reformat në këtë gjyqësor. Dhe prandaj nuk duhet të habitemi që Shtetet e Bashkuara, Unioni Evropian... Se kështu më nuk mund të vazhdohet. Se kështu nuk mund të vazhdohet. Që të vinë, do të thotë, personel nga Shtetet e Bashkuara, që të ndërmarin masat për ndërprerjen e kësaj tendencit të degradimit. Me qëra fjala, si komentoni përpjekjet e fundit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të gatitur të themi korrupsionin ose funksionarët e dyshuar si të korruptuar rëndësisht? Do tjetë do dale do një gjithë serioze, se nuk besoj se Amerika përfshijet pa e ditë sigur, pa e hullumtu terenin. Pres një goditje, prit një goditje, diçka të themi në majën e politikës gjithësorit. Edhe unë në ndaj mendimin që Shtetet e Bashkuara të Amerikës pa një analist holësishme nuk e kanë hapë këtë çështje dhe nuk e kanë ngrit në piramidën e interesit Amerikan në Maqedoninë e Veriut. Nëse ju kujtohet, dhe ja unë po e përsëris, e ndë pa ardhë ambasadorja e Shteteve të Bashkuara në Maqedoni, e ndë kur raporton të pranë komisionet përkasë që në Washington, prioritet numër një të angazhimit të saj e kishte luftën kundër korupcionit dhe krimit të organizuar. Dhe në thotë, ata kanë konstatuar se situata këtu është dramatike dhe prandaj prioritet i angazhimit të ambasadores do tjetë kjo. Dhe ajo nuk e mshehi atë, në paraqitjet e para publike e bëri të ditur se fokusi i veprimtarisë së saj do tjetë kjo, duke e mbështetur atë edhe me ekip konkret për zbatimin e një programi të caktuar. Dhe tash të dalë në pjesën e dytë pyetjes tuaj, a do të ketë do në thotë personat që do t'jenë? Unë besoj që po, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk hynë avantura që në fund dalin pa rezultate. Nëse mund të quajmë prokuroria speciale, pak a shumë. Prokuroria speciale ishte dështim i cili i shtoi këto zëra që Maqedonia të gjendet në fokusin edhe të Shteteve të Bashkuara dhe kësa iniciative Shteteve të Bashkuara do t'i bashkangjitet edhe Unioni Evropian. Sepse t'jemi objektiv. Raportin vjetor Komisioni Evropian para disa ditve, para një muje në përta ashtu e publikoj. Dhe atje nuk ka këshu tone negative si që ka Departamenti Shtetëror i SBA-ve. Që do në thot, edhe Unioni Evropian në një farë mënyrë tash po adaptohet me konstatimet që kanë ardhur prej SBA-ve, dhe ata dalin tash në mbështetje të këtyre
Në screeningu bilateral për çështjen e korrupsionit është thënë edhe këtë pjesë, po atë kanë marrë tona të buta, si e thate edhe ju, ndërsa këtu janë më ashtra. Un disa herë po ju pyetë se si do të përfundojë kjo punë. Disa herë kam lexuar raportin vjetor për të gjitha segmentet dhe nuk janë këto tonë kritike që vijnë nga SBA-ja. Tani, ju pyte se si do të përfundoj kjo puna e angazhimit SBA-s në lidhje me korrupsionin, se ditëve të fundit, a është thjeshta për të qetësuar opinionin, apo politikanët nuk e di, sikur ka zërës janë tërhequr, ekipi nuk është këtu, po ashtu, nuk ka as konfirmim, as mohim të situatës, për atë arsye më interesonte mendimi juaj në lidhje me këta. Duhet të jemi të qartë. Partnerët ndërkombëtar, pasia ndërkombëtare në rend par Unioni Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mund të na ndihmojnë me përballjen e problemeve, në këtë rast korrupsionin dhe krimin e organizuar. Por punët duhet t'i bëjmë vetë. Ata mund të krijojnë atmosferë si është krijuar, mund të bëjnë logistik, mund të finansojnë siç kanë finansuar, mund të specializojnë kuadër. Por prokuror përsëri do të jetë shtetasi i Maqedonisë së Veriut. Gjykatës do na duhet një fytyrë, do të jetë një fytyrë e jon që është shtetasi i Maqedonisë së Veriut. Që do t'i dalim ballë funksionarëve të korruptuar. Por në qoftë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkia Ndërkombëtare vjen situatë që në fund me emra ti cakton personat përgjegjës për situatën, të jeni të sigurt se nuk do të jetë mirë për askënd. E keni shembullin në shtetin ton fqin Shqipërin. Në Shqipëri tani më me emra licitohet. Edhe në emrime, edhe në shkarkime, edhe në kërkimin e llogarisë. Nuk do të jemi larg nëse vazhdon ky trend që ne të jemi në situatë. Po dua të themi funksionarëve atë emrime, nëse bon nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të jetë vetë thirrja e emrave si ishte nga prokuroria speciale për show. Sigurisht, do të thotë për një pjesë e show, që të korrigjohemi. Po ta kapin punën me seriozitet. Me seriozitet, sepse në Shqipëri e dini situatën, u detyru ambasadorja të ia në mbledhje të SPAK-ut. Nëse vim në një situatë të tillë që ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës të hyje në këshillin e prokurorëve për emrim të prokurorëve, në këshillin gjyqësor për emrim të gjyqësorëve, atëherë të dini se situata është dramatike. Po ndoshta është më mirë mos t'i ngarkojmë këto tonë këtu. Jo, punën duhet ne ta kryjmë. Kritikat e ashpra edhe keni dërguar edhe për shkeljen e të drejtave të fëmijëve që u bën nxënës me 2 muajt e fundit me ndërprerjen e procesit të tyre edukativ arsimo për shkak të bombave të rreme ose sulmeve kibernetike. Më tregoni se si duhet të organizohen institucionet tona, duke filluar nga Ministria e Punëve të Mbrendshme, ka Ministria e Arsimit, që të mos cenon të drejtën e tyre për mësim. Kur janë pyetje drejtat e fëmijëve, po ashtu janë një nga lëmit të cilat ka numër më të madh të parashtresave. Dhe sigurisht që këtu nuk bëjnë përjashtim edhe parashtresat në lëmin e drejtave të fëmijëve nga sfera arsimit. Këtu ne kemi bërë vërejtje permanente për strategjin për reformimin e procesit edukativ arsimor. Kemi bërë vërejtje për furnizimin e shkollave me pajisje digitale. Kemi bërë vërejtje për furnizimin me tekstet mësimore. Kemi bërë vërejtje për kushtet e zhvillimit të procesit edukativ arsimor dhe në fund, në 2 muajt e fundit, si problem në paraqitet alarmi që fatmirësisht deri tash është i rrejshëm për vendosjen e bombave dhe materialeve eksplozive, kryesisht në për shkolla, edhe në institucionet tjera publike, por dominojnë 90% janë shkolla, qoftë arsimit të fillor apo të mesëm dhe kryesisht arsimit të mesëm. Çka paraqet kjo? Kjo paraqet njëherë rrezik potencial për jetën e nxënësve dhe të punësuarve në sferën e arsimit. Kjo paraqet problem sepse degradon procesin edukativ arsimor. Nxënësit shpesher detyrohen që t'i braktisin ambientet ku zhvillohet mësimi dhe mbeten pa proceset edukativo arsimor. Si duhet në këtë rast? Kjo paraqet futje të psikozës së frigës të nxënësit një mosh e re e cila mund të lënë pasoja
gjatë zhvillimit të tyre të më të tjeshëm. Pra problemi është serios dhe prandaj e ngrem zërin që institucionet të jenë në nivelin e detyres. Për shtypja ime personale është, nuk do në tëtë që disponoj me informacion, për shtypja ime është se institucionet njëherë nuk e kuptuan seriosisht fenomenin. E dyta, për shtypja ime është se shumë vonë institucionet tona ju drejtuan partnerve ndërkombëtar, sepse mos harrojmë, Maqedonia është antare e NATO-s. Dhe shërbimet përkatëse, sikur nuk u koordinuan, këtu mendoj në rënd parë, në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe në rënd parë Drejtorinë për Siguri Publike, Agjencionin për Siguri Kombëtare, Agjencionin për Zbulim dhe Kundërzbulim. Të gjitha këto, përfshi edhe pjesën e Agjencionit për Zbulim në armat, sikur nuk u koordinuan shpejt dhe nuk erdhen në përfundime serioze dhe pastaj këto institucione të veshin në komunikim me institucionet partnere, respektivisht në rënd parë mendoj me NATO. Do më thonë, ju jeni në të mendimit se procesi edukativ arsimor të fëmijëve, të nxënësve, po pson dëm po, si dhe se duhet të riorganizohet arsimi që të mos humbasin këto, se ashtu pak a shumë e thatë në preskonferencën. Arsimi është viktim e mos funksionimit të institucioneve të sigurisë. Do të thotë, arsimi po e ndjen pasojat, nërsa shkakun duhet të zbuloj dhe eliminoj, përfshi këtu edhe sankcionoj organi përkatës, pra organet e sigurisë, pra në rënd parë Ministri e Punëve të Mërëqme. Shumë shkurt, sa është numri qytetarve të cilët e ankuar se nuk mund të fitojnë të drejtën për shtetësi apo certifikat lindës e kështu me radhë? Nga në tjetër ju e dini se kishim një oligark të themi rusë kontroversi cili mordë në shtetësi, po sa është, sa në lëndët e kju të cilët ende nuk kanë marrë? Keni informacione, ka do një përmisim nga viti i kaluar, nga emision i kaluar? Jo, fatkesish përsri ka, edhe pse nuk është i madhë për hirë të vërtetës numëri i parashtresave për ngecin e procedurën e marjes e shtetësis, por për këtë vit supozoj se do të mbyllim me dikun të rreth 30 parashtresa. Unë edhe në një rast e kam thonë se Agjencioni për Siguri Kombëtare para qëtë edhe më tutje qërthën e cila reflekton kundërshtim të zbatimit të ligjit për shtetësi. Flasë për ndryshimin e ligjit të fundit i cili ka eliminu shumë pengesa që paraqitëshin në procesin e marrjes së shtetësisë dhe se ky institucion është jo kooperativ. Në rënd parë me Ministrinë e Brendshme, e cila i drejtohet për marrjen e mendimit dhe nuk merr mendim, është jo kooperativ me institucionet tjera, përfshi edhe avokatin e popullit, te i cili ka dosë shumë të madhe dyshimi Agjencioni për Siguri Kombëtare dhe nuk në i dorëzon me kohë informacionet që i kërkojmë, ose në i jep vetëm formalisht pa dhënëna të sakta. Përveç këto agjencion, ka do një institucion tjetër të cilët refuzon bashkëpunim me jua? Sigurisht që ka edhe institucionet tjera, unë dje në shkryta një kërkes për shqirtim të situatës, për refuzim apo pengim të punës e avokat të popullit me një sektor të Ministrisë së Shëndetësisë. Ka edhe institucionet tjera, Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale, e tjere, tjere. Ka institucionet të cilat nuk kanë sensin e përgjithsis në ushtrimin e obligimit që burojnë nga Ligji për Avokatin e Popullit, dhe unë jam i detiruar që për këto që shqet ti drejtojnë qeverisë dhe pastaj qeveria të bëjë presion dhe situatët të të i kalohet. Unë ka shpytje pata për këte intervesë. Nëse keni diçka për të shtuare që ndoshta mendoni se nuk i kemi prekur, ose nëse keni do një mesaj për fund vit në lidhe me këto gjithë shka që bisedo, më rëdhani minutat në vazhdinë për ju. Unë vetëm shkurtimisht them se gjatë vitit 2023 institucionin e avokatit popullit e presin sfidat veçanta për përbaljen me numër kaq të madh të parashtresave, por edhe në zbatimin e programeve tjera që janë në funksion të
implementimit cilësor të ligjit, si që janë këto hulumtime, raportet veçanta e tjere tjere. Dhe fatkesisht, them se mjetet bugjetore të para për vitin 2023 nuk janë të mjaftueshme dhe do të detirohemi që disa programe të shkurtojmë, për disa programe të kërkojmë ndihmë financiare nga institucionet dhe agjencitë ndërkombëtare. Por, t'ju apeloj qytetarëve që mos hezitojnë t'i drejtohen institucionit të avokatit popullit për problemet me të cilat ballafaqohen. Të jemi objektiv, jo çdo parashtresë është e mbështetur, jo çdo parashtresë ka bazë juridike, por ne jemi aty që të themi se çka është e drejtë, çka nuk është e drejtë, çka paraqet shkelje ligjore të drejtës dhe çka jo. Dhe në fund, më lejoni që gjithë qytetarëve t'ju dëshiroj një vit më të mbar, më të qetë dhe me trauma më të vogle nga kjo krizë e çmimeve, krizë ekonomike dhe energjetike. Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, kjo ishte gjithçka që u përgatita për këtë javë. Faleminderit që na ndoqët. Bashmiru pafshim javën e ardhshme.